Gazetarja Gerta Gixhari dhe aktori Laert Vasili kanë diskutuar për finalistët e tjerë të këtij edicioni të katërt të Big Brother VIP Albania. Sipas Gertës dy janë finalistët e tjerë të këtij reality show. Do dal unë tha jo ti, Jozi ka mbaruar punë me kohë. Unë ty nuk të kisha vendosur në listën e finalistëve sepse ke luajtur shumë pisët. Nuk e meritoje finalen. Publiku të do, kjo ka rëndësi. Për ty nuk doja të ishe në finale, nuk e dhashë as emrin tek lista e finalistëve, iu drejtua Gerta Laertit. Kush janë për ty dy të tjerët, e pyeti Laerti. Unë edhe Gjesti besoj, besoj e them për Gjestin jo për veten, tha ajo.